Përshëndetje. Ndikimet e favorizimet për sa përket kësaj dite të shtunë, datës 28 mars 2026. Kemi një ndikim fantastik planetar. Kemi Mërkurin në një trekëndësh që bën me afërditën nga dreka, ku na jep mundësi në zgjidhje të problematikave nga më të mëdha që mund kemi me punën tonë. Ndikohen shumë shenjat e ujit, një ndikim fantastik, sepse ndikimi që ka të bëjnë, kemi shenjës e binjakëve dhe të ajrit gjithashtu, binjakët sepse Mërkuri është guvernatori i binjakëve, kemi gafore në anën tjetër shenjës ujit, sepse ndikimi që ka të bëjnë është mundësia dhe koha e artë, por gjithashtu kemi të bëjmë dhe me peshore, kemi të bëjmë dhe me peshk të dedishit të tretë, ku kanë mundësi dhe kohën e duhur për zgjidhur problematikat. Është koha dhe momenti, është periudha dhe ndryshimi. Dhe kjo do të thotë mundësi, kjo do të thotë rëndësi dhe periudhën që ndodhin gjërat të rëndësishme për nga ana e pozitivitetit dhe çështjeve të rëndësishme në vazhdimsi. Para se të fillojmë parashikimin e kësaj dite kaq të rëndësishme të ditës së shtunë, unë ju kujtoj edhe një herë për ju që interesoni për parashikimet e detajura, kemi pikërisht faqen e rosë shikoni aty. Aty mund zgjidhni një nga paketat që Astrologu Pikal ofron, duke zgjedhur paketën tuaj dhe numrin përkatës të blerjes. Shkojnë tek sekretaria dhe më pas flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për juve që doni në kohën që ne jemi live dhe doni të dërgoni një mesazh dhe të shikoni duke dërguar mesazhin në numrin përkatës duke parë se si funksionon, me ndiqni hapat atje dhe më pas dërgoni mesazhin dhe merrni drejt përgjigjen. Pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e dashit. Për sa përket shenjës së dashit, duket se kjo periudhë është një periudhë mjaft e mirë, ndikuese në atë çka bën dhe momenti që juve keni. Duke pasur parasysh tani për tani, gjërat janë pozitive dhe jo negative. Duke pasur parasysh edhe periudhën që ndodhin gjërat nga ndonjëherë kemi të bëjmë në lidhje me ekonominë, kemi bërë në lidhje me vazhdimsinë, por unë do thosha që tani për tani mos u shqetësoni në lidhje me çfarë flitet, sepse kjo është një periudhë kalimtare, do ta thosha unë për sa përket shenjës së dashit, për një mirë arsye të ekonomisë, stabilizimit, të ndryshimit, të vendimit dhe të disa takimeve të papritura. Por në fushën e dashurisë duket se me gaforet e 10 ditë parë ka një surprizë shumë të madhe dhe është e mundur të rregullohet, kurse me virgjëresh është vetjeta. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e demit. Për sa përket shenjës së demit, meqense demi nga njëra anë ndihmon, rregullon, stabilizon, nga ana tjetër mundohet shumë që të jetë korrekt me atë çka jep dhe mundësinë e artë në lidhje me takimet e punës, lidhje me disa vendime të rëndësishme në ekonomi dhe në stabilizime të tjera, është një kohë shumë pozitive, është një kohë që mjaft ndikuese, rrezatuese në të që ndodh dhe momentet e arta që do të kenë tani tutje. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëm të 10 ditë parë, me ujor të 10 ditë të tretë, është periudha më fantastike e që ndonjëherë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e binjakëve. Për binjakët, meqense binjakët do kenë një mundësi të artë në ekonomi, do kenë një mundësi të artë në çështjet e ekonomisë dhe të biznesit, meqense kjo do thotë përmirësime, kjo do thotë forcime ekonomike financiare, disa mënyra dhe disa ndryshime shumë të mëdha që keni tani tutje, edhe pse duket e vështirë si ndikim, por nuk është diçka për të shqetësuar, sepse vetë periudhat që keni juve ose ndryshimet që juve keni tani tutje, nuk e diskutoj, nuk e vë ndryshim për punën dhe për karrierën, sepse lidhet shumë edhe me takime, besoj dëgjohem, sepse kemi të bëjmë dhe me këto mroktat që kemi këtu. Po besoj se po. Nëse nuk dëgjoni më thoni. Në ndikimit që kanë të bëjnë në lidhje me punën dhe karrierën dhe ndryshim shumë i madh që vjen tani në këtë moment, do lidhet shumë me biznesin dhe me karrierën në lidhje me punën tuaj ose punë të re që do të kenë tani tutje. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me ujor dhe me gafore është ideale. Vijojmë tek shenja e radhës, do thotë gaforja. Për sa përket gaforeve, meqense gaforet tani tutje edhe pse janë ndikohen në fakt,
mërziten për punën e tyre, nuk është puna se çfarë ata bëjnë ose se çfarë ata rrisin anën e tyre, por kjo është një moment mjaft i mirë pozitiv në ekonomi, pozitiv në vazhdimsi, por me sa duket i keni të gjitha mundësitë e zgjidhjes së problematikave të ndryshme dhe është momenti juaj më i mirë i mundshëm në ekonomi. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dashët e ditësh të parë, me ujorët e ditësh të tretë është perfektja, edhe pse keni pasur disa keqkuptime, po janë keqkuptime kalimtare dhe jo diçka problematike. Megjithatë, kjo periudhë është një periudhë mjaft e mirë sepse ditët e shtunë, ditët e Saturnit ndihmojnë në këtë aspekt. Shkojmë tek shenja radhës, që do thotë shenja e luanit. Por ju të kësaj shenje kam shumë lajme të mira nga të gjitha anët, sepse lidhet shumë me punën, lidhet shumë me ndryshime të mëdha që vinë drejt jush në anën e biznesit, lidhe me biznesin domos, sepse ka diçka shumë të madhe kjo. Me sa duket i keni mundësitë dhe periudhën e duhur në anën tuaj, sepse disa gjëra mos jenë ashtu siç duhet, ose mos jenë ashtu siç ju veprisni, por kjo periudhë është e juaja, me sa unë e shikoj dhe ua them me bindje të plot për një mirë arsye të ekonomisë të stabilizimit tuaj, por mos më shqetësoni sepse një gjë që nuk shkon, sepse luanët nga një ranë e kuptojnë arsyen, sepse nxitojnë për të arritur finish, por unë ju them mos mund nxitoni sepse nuk ka vend për të nxituar, ka vend për të rregulluar. Në çështja të lidhe me anën shpirtërore, lidhje që kanë bënë me ujor dhe me dem është perfektja. Shkojmë tek shenja radhës, kjo thotë Virgjëresha. Për Virgjëreshat, në fakt Virgjëreshat tani e tutje duket se kanë disa mundësitë ekonomike financiare, kanë biznesin, kanë karrierën, kanë takime që bëjnë tani e tutje. Janë takime shumë të mira, pozitive, edhe pse me marrjen e vendimeve të rëndësishme që i keni mundësitë, dhe kjo është një nga anët më të mira të mundshme për një mijë arsye të ekonomisë të punës, por edhe disa bisedime që do të bëjnë tani e tutje. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me gafore dhe me ujor, duket se është perfekte. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e ndikimit të madh, peshorja. Në lidhje me peshorët duket se tani edhe pse keni pasur probleme të tipit ekonomik, financiar, lidhje me disa ndryshime të një pasnjërshme të punës suaj, por meqense kjo periudhë ka të bëjnë edhe me vendime të rëndësishme, ka të bëjnë edhe me disa takime dhe ndryshime, por ndryshimet janë ndryshimet që bëhen ose realizohen kudo që janë, ose mënyrë e mundësive që ju e keni, po anë ekonomike financiare, biznesi dhe karriera është një moment shumë i mirë e tërë pozitiv në anën e biznesit. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me demt të ditës së parë dhe me ujor të ditës së tretë është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës. Kjo do thotë akrepi. Për akrepët mund të flas gjatë gjithë ditës, sepse kemi një ndikim planetar shumë të rëndësishëm, pikërisht një ditë që vërtet kërkon vëmendje dhe kujdes, por juve jeni në anën tuaj, i keni mundësitë për zgjidhur çështjet ekonomike financiare dhe do t'i zgjidhni duan apo s'duan të tjerët për arsye ekonomike, për arsye të punës, për arsye të çështjeve të mëdha që keni dhe mundësitë e arta që juve do të keni tani tutje. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me demt të ditës së parë, ujor të ditës së tretë, është një mundësi mjaft e mirë e artë në ato çka bëni, e artë në ato çka doni të përçoni, sepse është periudha, është koha dhe momenti më i mirë i mundshëm i qenë ndonjëherë. Në çështje që lidhen me anën shpirtërore, lidhje që kanë bënë me binjak, kanë bënë me peshk, është ideale. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shigjetari. Me shigjetarët tani e tutje, nuk do të më shqetësoni për gjëra që lidhen me ekonominë. Me ekonominë e keni vënë vi përpara, e keni vënë se do thotë që është ekonomia stabilizimi, është konkretizimi i gjërave të mëdha në çështjet e financave në lidhje me biznesin, lidhje me disa takime, me disa vendime që do të merrni, sepse tani për tani kjo periudhë është periudha juaj, ose keni pasur disa keqinterpretime them unë, por këto janë çështje kalimtare gjëna. Edhe pse juve nuk i prisni për këtë gjërave që ndryshimeve të mëdha që vinë, ose në marrje vendimesh të rëndësishme ekonomike financiare, në bizneset dhe në karrierë sidomos, sepse me karrierën e keni juve në dorë
gjërat. Por në lidhje me karrierën është momenti më mirë i mundshëm sepse shqiptarët dinë çfarë bëjnë në këtë fushë. Çështja shpirtërore lidhet që kanë bëjnë me luante dhe disipare dhe me dashje dhe disitetë është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës. Që do thotë britsjapi. Britsjapi të dashur, kemi mundësinë dhe kohën e duhur mbi zgjidhjet anës ekonomike. Keni pas një problem në ekonomi ose një çështje ligjore e lënë pezull dikur, por bisedime mund t'i bëni sepse ka të bëjnë dhe me takime. Takime të njëpasnjëshme, si periudhë dhe si kohë është e mirë. Sepse dini të stabilizoni gjërat, dini se ku do të shkoni në një farë mënyre, dhe është pikërisht ky moment. Është momenti i takimeve dhe shumë ndryshimeve të mëdha që vijnë drejt jush. Periudha kur ndodhin fenomenet ose periudha kur ndodhin gjërat, është koha juaj. Është ajo çka jam, ajo çka dua dhe stabilizon. Vazhdimësia është korrektësia dhe momenti i duhur në anën tuaj. Në çështje shpirtërore lidhet që kanë bëjnë me dëm të vjedhishit parë, me ujor të vjedhishit është perfektja. Vijojmë tek shenja radhës, i do thotë ujuri. Për ujorët duket se tani, edhe pse koha ka treguar që juve jeni me fat dhe keni mundësit për zgjidhur gjërat, në lidhjen, nëse do ta thoja me bindje të plot për diçka që pak a shumë mund mos ishte ajo çka prisni, por është ajo çka doni. Dhe kjo do thotë që vërtet koha është me juve dhe funksionon për juve, por duhet keni pak kujdes në mënyrën se si gjërat vijnë në anën tuaj dhe ekonomisë më tepër. Por megjithatë, ka diçka që mund të rregullohet tani për tani dhe gjërat që do të vinë tani e tutje për juve është mundësia. Është momenti. Është koha e mbar, sepse ujorët lidhen shumë me ekonominë dhe jo vetëm në dashuri, kanë jetën e tyre. Shkojmë tek shenja e radhës. Do thotë peshqit. Peshqit dashur në fakt duket se kjo periudhë ju ka lodhur disi, jo për fajin tuaj, por peshqit dinë çfarë bëjnë, dinë ku shkojnë në ekonominë, stabilizimin, në ndryshimin, në vërtetësinë e tyre të financave, që ka një mundësi të artë tani e tutje, kur do t'i rregullojnë gjërat siç i duan ata, edhe pse me vështirësi mund t'i bëjnë gjërat, edhe pse e presin një diçka të tillë, por unë do thosha që tani është koha juaj dhe është momenti më i mirë i artë në atë çka doni të bëni. Dhe kjo është periudha juaj, janë gjërat që vërtet jeni për të lavdëruar për arsye të punës suaj, për arsye të ekonomisë dhe të gjërave të tjera, megjithatë është një kohë shumë e përshtatshme në çështjet e juaja, megjithëse në çështje shpirtërore lidhet që kanë të bëjnë me akrep të vjedhishit parë, me luante të vjedhishit është perfektja. Këto ishin pak a shumë për sa përket pikërisht kësaj dite kaq të rëndësishme, kësaj dite të shtunë të datës 28 mars 2026. Para sa të ndajmë bashkë, unë ju kujtoj edhe një herë për gjithë juve të rishikues të nderuar, ku do ndodhin në Shqipëri apo në diasporë dhe në kërkim të parashkrimit të detajuar, atë duke klikuar në www.astrologu.al. Faqja roz shkon atje. Atë ndos sekretaria për t'ju ndihmuar mbi gjithçka juve ju intereson. Duke bler paketën tuaj dhe numrin për katër së blerjes, më pas flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve, dhe doni të dërgoni mesazh në pyetje përgjigje çdo të mërkurë në orën 20, kemi këtë butonin këtu. E klikoni dhe më pas dërgoni mesazhe dhe merrni drejt për së drejti përgjigjet. Mirë vëlla, jesë mirë.